Faleminderit Rona. Është e bukur skenografia, uroj edhe emisionet janë të bukura. Amen inshallah sta gashti gjithas festa na Laila Hajmali, në kërt bërdushit se tani na shkam prap. Çatësiza e kthej Hajdari ajo, drejt kalza. Po dhe? A thiru me pyesu. Hajdar, shkurtimisht, syzat ja keni kthye koronit, apo? Nuk di për syza, koroni... Runa zët kishë lu burri me tipore të Albin Kurtit. Qka kështë e bom? A kështë e lomë të jetë dëguth mi në qëtë forma? Për shambull me paspos koronit edhe me jetu me një shpi me dehu në amjallit. A ishe do për i burri shko kësoj, drejt ka më. Në kohën e sotit, koronata së pojetojnë bashkë. Unë e kom gjithë ilaqin kujnë e i tukë të Albinje, kam qëtë në tavolinë. A? Këtu, jo, nuk kam frikë. Ju, a? Jo. Shëke ke posë. E kam një farë njëpi, o bom mara ka ndëgju që i gonjam, do këtë është pa martuur. Qërë këtë Albinin i forë, sot do një tini i forë. Buri që s'ka lërë, pëtyrë, mu nuk ka mërë. Thash, gjysën e punën se paske kry. Sepse i paske këthy krejt me PDK dhe kjo është mirë, kjo është një plus. Po. Kur e poqë sa dri, këtë gonën ku vende, Presidenti, që shok e që i ka u kilë, që i ka në ishtë rupi. Qa kështë boti me konë vend tënë? Unë me pas konë vend tënë, si t'ju kësha hi, që ata që ta kësha rukë, e kështë një shqurë. Cëllën të porë, besnikina? Kemi përmend diso herë që jemi rritur panon. Por ti ke qenë shumë shumë e vogël dhe je personifikim i asaj gruaje të cilën e ka adhuru edhe nana jonë. Se më i lanë s'po flemë, se por një pa qonë, se në zemëra jate, urzani lonë.